e maqoj në spital sepse kishte dhimbje koke, fëmia ndron jetë papritur. Një ngjarje fatale ka ndodhur ditën e sotme në Greqi, ku një 5-vjeçar ka ndruar jetë në një spital në Spar të Greqisë. Sipas mediave greke, fëmia ishte zgjuar sot dhe kishte dhimbje të forta koke, ndërsa pak më vonë ma vuri re se fëmia po nxirrte shkum nga goja. Ajo e çoi më njëherë në spital, por për fat të keq, pavarësisht përpjekjeve të mjekëve për të mbajtur në jetë 5-vjeçarin, ai vdiq rreth orës 9 të mëngjesit.